غفرت لك على ما كان فيك ولا أبالي. فلنرويم الله تبارك وتعالى إذا رويم الصلابات هذا شم سلام متى داشر التون. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. تندروه الوزر ذا موترا بطاكوهمي سرش ما سريال إرادس نكو آدر تبريكت التون استغفاري ذا دعايا. سريال إرادس është kur të pyesin robrit e mi për mua, unë jam afër tyre. Të gjithë ne e kemi dëgju këtë ajet i cili vjen nga kaptina Bekara, ku Allahu të baraka wa ta'ala thot, wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qarib. Kur të pyesin robrit e mi për mua, për Allahun, fa inni qarib, unë jam afër tyre. Dëshiroj të ndalem për pak momente me këtë pjesë të ajetit, me këtë pjesë madhështore të ajetit, ku Allahu Dhul Gjelal thot, inni qarib, unë jam afër tyre. Duhet të ndalemi dhe të meditojmë në qëtësi për këtë pjesë dhe për këtë konfirmim të fuqishëm. Kjo është shumë e rëndësishme për ne. Para mendonim vëzër dhe motra, kur Allahu hynë fuqiplot, neve në premtonë, Allahu Dhul Gjelal neve na gëzën dhe thot, unë jam afër juve. Unë jam afër juve, nënkuptan, unë juve u dëgjaj, andaj edhe u përgjigjem kërkesave të tyre. Tyuja. Unë jam afër juve, dhe në thot, Allahu Dhul Gjelal i dhuran, si ati që është afër Allahut, po Allahu i dhuran edhe ati i cili është largë prej Allahut. Kur Allahu thot, unë jam afër juve, kjo nënkuptan, se Allahu i dhuran rizkun si ati që e dan, po edhe armikut të ti. A nuk kemi ne dëshmitar se si Allahu Dhul Gjelal i begaton me rizk dhe me të mira edhe armiqet të ti, edhe ata të cilët nuk e njohin Allahun të barë këvatara, kur Allahu Dhul Gjelal thot, unë jam afër juve, dhe në thot, Allahu të barë këvatara i përgjigjet lutjes se ati njeriut i cili është i lodhur nga problemet e dunjas, i përgjigjet ati i cili është i etur për ujin, i përgjigjet ati i cili është i uritur për ushqimin, i përgjigjet ati i cili është i lodhur nga problemet e dunjas. Kur Allahu Dhul Gjelal thot, unë jam afër juve dhe pran juve, do të thot se mirësit e Allahut janë të pa numërta. Kjo do të thot se dera Allahut gjithnjë është e hapur. Dera e Allahut fuqiplot, respektivisht mirësit dhe begatit e ti, gjithnjë janë në dispozicionin ton. Ne nuk kemi madje nevoj asta trokitim derën, nga se dera Allahut gjithnjë është e hapur për ne. Allahu është i butë, Allahu është i urtë, Allahu është fisnik dhe bujar, andaj bujaria ti është e pashoq. Kur Allahu të baraka wa ta'ala thot, unë jam afër juve, kjo nën kupton, sa Allahu Dhul Gjelal i përgjigjet edhe ati njeriut i cili është buzë shkatrimit duke u zhytur në detë, duke e pa vdekjen me sytë e ti. Allahu Dhul Gjelal i përgjigjet edhe ati njeriut i cili e ka humbur orientimin dhe e ka humbur rrugën e ti dhe është duke u balafaquar me vdekjen. Sikurse që Allahu i përgjigjet edhe ati njeriut i cili është duke e vuajtur dënimin në robri e në burg. Edhe ati Allahu të barë këvatala i përgjigjet. Sikurse Allahu ju përgjigj ati personit i cili ishte ngulitur në shpel, ata tre shokë të cilët ishin nguju dhe kishin mbetur të izoluar në shpel, Allahu të baraka wa ta'ala i shpëtoi dhe u përgjigj edhe lutjes së tyre. Kur Allahu Dhul Gjelal thot, unë jam afër juve, kjo nën kupton se ne gëzohemi
kur i kthehemi Allahut te baraka wa taala, kur i lutemi ati, kur e dim faktin se Allahu është pran neve dhe është afër neve. Allahu te baraka wa taala është i vetmi i pashoq. Bujaria dhe mirësia tina është e pashoq. Kur Allahu dhul gjelal thot dhe kur robrit e mi pysin për mu, unë jam afër tyre, kjo nën kupton se Allahu i ka thirë më katarët dhe gjunahqarët që të pendohen të kaj, nga se aj e pranon pendimin. Kjo nën kupton se Allahu të baraka wa ta'ala u akalon të hapur derën gjithë atyre që dëshirojnë të kërkojnë falje dhe të lutën Allahu të baraka wa ta'ala. Kjo nën kupton se Allahu të baraka wa ta'ala e kalon derën e ti të hapur për gjithë ata njerës që kanë hale, kanë derte, kanë nevoja. Allahu dhul gjelal e kalon derën e ti të hapur që ata të provojnë dhe të hynë në përmjet deres Allahu të baraka wa ta'ala dhe nevojat dhe kërkesat e tyre t'i adresojnë Allahu gjallu ala. Thët një djetar dhe me këtë dëshiroj t'a përfundoj, thët një djetar i cili vepran dhe jeton në Medinën e pejgamberit a.s. Hoxha jonë i nderuar Sheikh Muhammed Mukhtar Shenkiti thët që dite me njerëzit. Thët që dite me njerëzit kur kanë halë dhe brenga nuk lojnë derë pa trokitë. Ndërsa derën kryesore të cilët duhet të trokitin, nuk e trokitin, ajo është dera e hapur e Allahut të baraka wa taala. Madje asë nuk ka nevojë të trokitet dera Allahut, mirë po këtë po e thojmë vetëm në formë simbolike. Andaj ti që ke probleme, ti që ke nevoja, ti që ke të lashe, a ke provu me e trokit derën e Allahut të baraka wa taala? A ke provu me hy një herë nga dera e cilat e qënë të ka Allahu dhul gjelal? Provo. Kërkon nga Allahu subhanahu wa taala sa është i pasuri absolut. Bujaria e tij është e pashoq. A nuk na mjafton neve që të na jap guximin? A nuk na mjafton neve që ne të kemi kurajon dhe të kemi stimulimin kur Allahu na tha dhe kur robrit e mi pyesin për mua, un jam pranë dhe afër tyre. Walhamdulillah. Neve na mbetet që të aktivizohemi dhe ta kërkojmë Allahun te baraka wa taala dhe ta lusim atë, Allahu na i mbush zemrat me dashurinë ndaj tij, Allahu na i mbush zemrat me iman, na i ndriçoft zemrat me Kur'an, deri në takimin e radhës. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.